Shiko, për mendimin tim, ne na mungon informacioni i dorës parë për të gjykuar realisht çka ka ndodhur, çfarë është në këtë mbledhje dhe çfarë është në atë mbledhje, çfarë është në këtë organizatë dhe çfarë është në atë. Ne nuk edhe megjithëse kam qenë pjesë e shërbimit diplomatik në atë kohë, nuk është se kemi informacione dorës parë që Rama tha, ai tha, ky tha. Gjykuar nga çfarë ka pikuar në media dhe çfarë ka ndodhur realisht, kam përshtypjen që Shqipëria, shqiptarët kanë luajtur një rol mëse vendimtar në ndryshimin e kursit politik të Maqedonisë, sepse Gruevski nuk ishte thjesht një emër, ishte një mënyrë të menduari, një mënyrë të vepruari dhe një kërcënim për shkak të atyre që mbartë si vlera, kështu që kam përshtypjen elementi shqiptar ishte shumë konstruktiv që ndihmoi, por unë do potencuaja shumë dhe rolin e Zaevskit në atë moment. LSDMI-s të majtës? Partia e majtë, LSDMI-a, por dhe i vetë si individ, kanë luajtur një rol jashtëzakonisht të rëndësishëm dhe unë mbaj mend, kam qenë në Austri në atë kohë kur ai ishte ende në opozitë dhe duke qenë përpjekjet e tija sikur kishte marrë deti në këmbë, domethënë në atë moment, aq i fortë duke i Gruevski dhe megjithëse kishte mbështetjen e socialdemokratëve austriak, Pranitski në atë kohë e priti organizoi një forum etj etj, ai dhan mundësinë që të potenconte figurën e tija. Prap duke si pamundur, domethënë aq i fortë duke ishë Gruevski. Po, Gruevski si maso, ndërsa Zaevi ishte një figurë e përvuajtur. Po dhe kontrollonin shumë pasuri Gruevski dhe makineria e tij, shërbimet sekrete e tjera e tjera. Vërtet kishin një aparatur goxha të frikshme kur e shikoje nga jashtë. Dhe ikja e tij nuk ishte një gjë e lehtë, heqja e tij nga pushteti ishte një kërkoi një bashkëpunim të gjithanshëm dhe aty unë mendoj që Edi Rama, Shqipëria kanë luajtur një rol shumë pozitiv. Sepse do shumë mjeshtri që të përfshihesh në një situatë pa krijuar probleme, se ti mund të përfshihesh me dëshirën e mirë, me vullnetin e mirë, por rrethuar në një ambient acid, çdo përpjekje pozitive do interpretohet negativisht. Dhe në atë kohë nuk munguan edhe komentet që Shqipëria po ndërhyn, Shqipëria po bën, etj. Po për fatë mirë, kam përshtypjen që pati një lloj pjekurie politike për ta trajtuar pa eufori dhe pa triumfalizm nga ana e Tiranës ato që ndodhi. Po të shikosh, tonë... E për të dhe shumë.